dhe do të jemi me një djalë i cili ka vendosur të lërë Amerikën ka të paktën 5 vite tashmë që është zhvendosur në Shqipëri dhe konkretisht në Pogradec. Leithart. Ne do ndjekim fillimisht një material për të dhe më pas në bisedë. Ai vjen nga Amerika, por edhe pse ka rreth 5 vite që jeton në Shqipëri, di vetëm 3 fjalë shqip. Ndonse është i magjepsur me kulturën dhe me traditat tona. Leithart është kthyer në një progadecar të vërtet, pasi ka marrë edhe lejen e qëndrimit. Ajo që për të nisi si një vizitë e thjeshtë, një turist që vizitonte Shqipërinë, do të bëhej më pas vendi i tij i qëndrimit dhe një nga dashuritë e tij më të mëdha. Erdhi për të parë bukuritë e vendit tonë dhe përtej videove të tij promovuese, përmes lejes së qëndrimit ka ndërmarrë një hap të rëndësishëm, duke vendosur të jetojë në Shqipëri. Sot, ai vjen ekskluzivisht në Vizioni i Pasdites për të na rrëfyer qëndrimin e tij në Shqipëri, për shtypjet e para dhe të panjohurat e tij në vend. Mirë se vjen. Është kënaqësi të të kem në Vizionin e Pasdites. Faleminderit. Faleminderit. Është një ndër të paktat fjalë, besoj që di në shqip apo jo? I'm sorry, can you repeat the question? It is one of them. I know more than a few, është një nga ato fjalë di disa syresh, por është njëra prej tyre po. Besoj të duket e vështirë gjua shqipe, pavarësisht se ke 5 vite apo jo që ndodhesh këtu. It is a bit difficult because most of my work is all done in English, shumica e punës time zhvillohet në gjuhën angleze, ndaj nuk është se flas shpesh gjuhën shqipe. Maybe someone in the supermarket. Përveç se me dikën në supermarket. Mirë, kjo është një parantezë, do duhet që të gjithë të dinim dhe të kuptonim se si e njohur me Shqipërinë. Besoj fillimisht ka ardhur si turist e më pas të pëlqeu për të jetuar, si ndodhi kjo lidhja me vendin tonë. I think the initial connection came in 2017 lidhja fillestare ndodhi në vitin 2017 kur erdha për vizitë me timat dhe erdha me një grup. Ishim në një turne për hiking dhe për 2 ditë isha me ta. Vizitova malet dhe mendova që do kthehem një ditë dhe do jetoj këtu. Ndaj pasafërsisht një viti, kërkoja një mundësi për të larguar nga Amerika dhe komunikova me disa njerëz nga një organizatë jo fitimprurëse në Pogradec, ata më ofruan një punë dhe unë vendosa të shpërngulem aty. Cila ishte puna që të ofruan? They offered me a job working in a media and marketing department for a Më ofruan një punë në media marketing për një organizatë jo fitimprurëse që ndihmon me arsimimin dhe me shpërndarjen e ushqimeve dhe me gjërat mjekësore në zonën e Pogradecit. Besoj që Shqipëria është një ndër të shumtat vende të tjera që ke vizituar, por çfarë të bëri përshtypje më shumë në Shqipëri përveç bukurive natyrore, që të bëri që të vije këtu dhe të vendosje të jetoje? There's a lot of things about this country that made me want to come and gjëra që më nxitën të vija të jetoja këtu. Një prej tyre sigurisht që janë bukuritë natyrore, por përveç këtyre është edhe afërsia. Edhe në Amerikë ne kemi bukurinë natyrore, por duhet udhëtosh 6 orë me avion për të shkuar, ndërsa në Shqipëri maksimumi duhet udhëtosh 5 deri në 6 orë me makinë, ndaj gjithçka është në një zonë të vogël gjeografike dhe kjo e bën shumë më të lehtë aksesi në to. Cilat kanë qenë gjërat e tjera që të kanë pëlqyer dhe që të kanë impresionuar, përveç largësisë apo edhe siç e tham bukurive natyrore se ti ke ardhur si turist, me ushqimin a je përshtatur apo ndoshta edhe me kulturën që kanë shqiptarët? I think that one of the biggest things for me Mendoj se një nga gjërat më të rëndësishme për mua, ushqimi është shumë i shijshëm. Nuk jam një njeri që e kam qëllim vetvete ushqimin, ushqimi është shumë i shijshëm, por ajo që më nxiti më shumë në hikingun që bëra në 2017 në Pogradec, isha me 4 apo 5 shqiptarë që nuk i kisha njohur më parë dhe që të gjithë ishin shumë të gatshëm të më afronin, të më shoqëronin
afronin dhe silleshin sikur kishin një jetë shok. Nuk besoj që flisnin të gjithë shumë mirë anglisht, por më ka interesonte kjo pjesë, ishin të kënaqur të më afronin dhe të më tregonin se çfarë kishte vendi i tyre për të ofruar. E në fakt mikpritjen e kemi një nga pikat tona të forta, kështu që besoj kjo të ka bërë edhe të ndihesh komod. Ka gjëra të tjera me cilat ende sot nuk je përshtatur e ke të vështirë të mësohesh? I think that for the most part, I've been here for 5 years now. I've been able to Kam 5 vjet tashmë dhe mendoj se jam përshtatur dhe arrit të shmang gjëra që nuk më duhen. Sigurisht që ka disa gjëra të kulturës shqiptare që nuk i kuptoj shumë dhe nuk i kam shumë me qef. Midnight fireworks in Tirana is not something that I enjoy when I'm staying in Tirana Për shembull, fishek zjarret në mesnatë në Tiranë nuk më pëlqejnë sepse dua të fle dhe jo të dëgjoj krismarrë jashtë. Gjëra të vogla si këto. Po kam mësuar të jetoj me këto, nuk janë të preferuarat e mia, le të themi. Tani, qyteti i parë që ke vizituar në Shqipëri ka qenë Pogradeci, po pse zgjodhe pikërisht të qytet edhe për të jetuar? Ndoshta sepse tu ofrua puna apo se edhe të ka pëlqyer si natyrë? I got lucky. My work Puna ime është në Pogradec dhe në rrethinat e Pogradecit. Shkojmë dhe në qytete të tjera, por kryesisht është në Pogradec. Pata fat që Pogradeci në mendimin tim është një nga qytetet më të bukura shqiptare dhe më i miri. Më pëlqen shumë uji dhe doja t'isha afër liçenit në këtë rast sepse në Pogradec vijnë shumë turist, por nuk ka të ngarkesën e Sarandës apo qyteteve të tjera. Nuk e zgjodha unë Pogradecin, ishte puna ime në Pogradec, por jam shumë mirënjohës që përfundova atje. Po nëse do të ofroje një punë në një qytet tjetër, do vendosje të largohesh dhe cili do të ishte ai qytet ku ndoshta do të pëlqente të jetoje pas Pogradecit? I don't know if I would move. I like my job. Nuk e di nëse do të largohesha, më pëlqen shumë puna ime, më pëlqen vendi ku jetoj. Oferta duhet të ishte shumë e mirë. Nëse nuk do të ishte e tillë, nuk do të largohesha. Si kanë marrë lajmin prindrit e tu kur ti vendose të vije në Shqipëri për të jetuar? Ti më the që e ke vizituar Shqipërinë me babain tënd, po kur i the që unë do të jetoj në Shqipëri, si e mori? Ai ishte dakord? I don't remember how my father specifically had taken the news. Nuk më kujtohet se si e priti babai im lajmin. Në familjen time kam qenë gjithmonë ai që i kam hipur avionit dhe ka përcjell oqeanin në disa raste. Kam jetuar me prindrit e mi në Amerikë dhe shpesh me ti me më. Ajo më ka ofruar idenë për të gjetur një punë që të mund të lëvizja. Dhe kur i thash që do të vija të jetoja në Shqipëri në fund të korrikut 2018, 2 javë para se të nisesha, i thash që nuk kam nevojë për punë sepse do të zhvendosem në Shqipëri, ajo thjesht më tha në rregull. Babai jot e kuptuam që ka ardhur në Shqipëri, mamaja ka ardhur ndoshta për ta vizituar, sidomos tani që ti jeton këtu? My mother tried to come visit. Mamaja ime u përpoq vinte për vizitë, por në mars të 2020 ndodhi pandemia dhe nuk pati mundësi të udhëtonte dhe që nga ajo kohë nuk ka ardhur dot. Edhe kurse i mat ka qenë para se unë të vija të jetoja këtu. Kanë insistuar ndonjëherë ndoshta mamaja pak më shumë që të kthehesh në Amerikë se ndjejnë mungesën tënde aq më tepër që nuk e ka patur të lehtë të vinë në Shqipëri? They didn't insist. But I have many siblings, Ullur, po unë kam goxha motra e vëllezër dhe gjithë motrat dhe vëllezërit e mi. Dhe si zërë sikur kam bërë në plan dhe martohet secili çdo vit. Ndaj muajin tjetër do të shkoj për një dasëm. Më duket sikur e bëjnë enkas që e kanë organizuar që unë të shkoj për vizitë. Që të shkosh për vizitë. Mirë, meqense jemi tek martesat. Ti nuk e di nëse je i lidhur, nëse ka ndonjë pëlqim për ndonjë vajzë shqiptare, duke qenë se prej 5 vitesh jeton këtu? I've been in a few relationships since I've been here. Kam pasur disa marrëdhënie që kur kam ardhur këtu, për momentin jam me një lidhje dhe jam i lumtur. Por është pjesë e jetës time personale për cilën nuk më pëlqen të flas në publik, në internet nxjerr shumë gjëra për jetën time personale. Patjetër, por për të kuptuar që je përshtatur me vajzat shqiptare, do të pëlqente një nuse shqiptare?
that's not something that I'm making a decision about right now. Nuk di të them lidhje me këtë vendim për momentin. Kjo ndoshta do të varet edhe nëse do të marrësh një vendim për të jetuar më gjatë në Shqipëri. Shoqëria jote si e ka përjetuar lajmin që ti do të vije në Shqipëri? A kishte ndoshta ndikime edhe prej tyre që do të largohesh nga rrethi që kishe? I think the most common reaction from my friends. Mendoj se reagimi i miqve të mi kur I thash që do vija të jetoja në Shqipëri më pan dhe më thanë ku bie kjo. And that was a lot of the inspiration for making YouTube videos about Albania. So kjo më frymëzoi shumë për të bërë shumë video në YouTube për Shqipërinë, për të treguar se ç'është ky vend dhe çfarë ka për të ofruar. Edhe tani që realizon disa video, ka disa pika turistike që ti ke vizituar e ke realizuar këto video, çfarë të thonë? A I kanë kuriozitetin më shumë për të ardhur? Ka nga ata që realisht janë nisur dhe kanë ardhur në Shqipëri për të vizituar Shqipërinë nisur nga videot e tua? I'm trying to remember. I know of at Po mundohem të kujtohem, mendoj që të paktën 2 ose 3 miq kanë ardhur ta vizitojnë Shqipërinë si pasojë e videove të mia. Por edhe disa njerëz kanë ardhur ta vizitojnë Shqipërinë, cilët nuk I njihja, por I kam takuar sepse më kanë ftuar për kafe mbasi kanë ardhur këtu. Many of them would like to, but mendoj se shumë prej tyre do donin të vinin për vizitë, por as ata nuk kanë kohë, që është shumë e kuptueshme. Ti ke realizuar disa video, cila është ajo pikë turistike që ti mendon se është më e forta në Shqipëri, që ke patur edhe më shumë impakt në rrjetet sociale dhe që të huajt e pëlqejnë shumë, pra ndoshta edhe shokët e tu nga Amerika? I think that all just depends. Obviously, it depends on the different Mendoj që sigurisht kjo varet nga njerëz të ndryshëm. Shumë nga miqtë e mi do të pëlqente natyra. Lëpusha, Valbona, Thethi. Kam edhe shumë miq që do të pëlqente Rivierën, siç është I Mara dhe vende të tilla me det. Kjo është në varësi të individit se çfarë I pëlqen, mali apo deti. Ti vetë ke patur ndonjëherë paragjykimin se Shqipëria mund të ishte një vend I pasigurt? I've never felt unsafe here. Jo, nuk jam ndjer kurrë I pasigurt këtu asnjëherë. Tashmë që poston videot, ka komente të cilat tregojnë përveç se nuk e din ku I bie Shqipëria, që më thërë ka qenë një nga komentet e miqve të tu. Ka nga ata të cilët kanë një skepticizëm për të ardhur, sepse ndoshta e shohin si një vend të pasigurt dhe edhe për arsyeën se nuk e njohin? I've had some comments from people who Kam marrë komente nga njerëzit që nuk e kanë qef Shqipërinë. Nuk e di ndoshta janë nga një vend fqin që nuk e kanë qef Shqipërinë. Kam marrë edhe shumë komente nga njerëz që kanë rastisur me videot e mia në YouTube. Dhe kanë idenë që duan ta shohin. Por unë mund të ofroj një këndvështrim dhe si më të thelluar të këtyre vendeve, si për shembull në Pogradec, që ndoshta njerëzit nuk e kërkojnë atë, por mund të shohin Bregdetin, malet, apo qoftë kjo edhe në Tiranë, jo vetëm Pogradec. Duke pasqyruar jetën time në Pogradec, njerëzit kanë marrë më shumë informacion për vende që njihen më pak. Nga cilet vende vinë më shumë këto komente? I'm not going to make a comment about that. Nuk mund t'jap një koment për këtë. Mirë, komentet që të vinë më shumë në Shqipëri, pra qoftë edhe në Pogradec, ata që mund t'jenë fshinjët e tu, çfarë të thonë? Më thej që të kanë pritur mirë edhe jenë ndjerë mirë me ta, po cilet janë komentet që të bëjnë kur të shohin e kur të njohin ata që ndoshta nuk të kanë takuar më parë? I've been greeted by nothing but kindness, openness, welcoming jam ndjer veç se I mikpritur, kam ndjer mirësjellje nga të gjithë njerëzit që jetojnë këtu, njerëzit më shohin në rrugë, në qendra tregtare. Dje po kaloja me makinë, dikush më ndaloi me makinën vetëm për të më përshëndetur dhe për të më falendëruar për videot që bëj. Ndërveprimet e mia me njerëz që nuk I kam takuar asnjëherë ka qenë jashtëzakonisht I këndshëm. Në këto 5 vite këtu, cilat janë ato zakone që ke marrë nga shqiptarët edhe që të ka ndryshuar rutinën tënde, që ndoshta edhe shoqëria jote amerikane habitet kur e mëson?
I think one of the biggest things, I don't know if you would call this a tradition. Nuk e di nëse mund të quhet zakon apo tradit, mendoj se një nga gjërat më të rëndësishme është ta marrë jetën shtruar, të pi një kafe dhe të rri 2 apo 3 orë me një kafe. Në Amerikë, siç mund ta shihni edhe nga filmat, gjithmonë njerëzit rendin kafen e merr me vete kur shkon diku. Nuk shef askund një njerëz që të jetë i ulur të pi kafe me miq për 1 ose 2 orë. And that the ability and the kind of awareness to take life slow dhe ndërgjegjësimi për ta marrë jetën më shtruar ka depërtuar në jetën time që dikur ka pasur një ritëm shumë të shpejtë. Closer match what the Albanian culture is. Të pëlqen kjo gjë? I do. I think it's Mendoj se I think it's how I can be as busy as I am. Mendoj se kështu mund të kem këtë mënyrë të jetesë, sepse nëse do të bëja gjithçka që dua të bëj me një ritëm më të shpejtë, do të shterohesha ose do të drobitesha, do të kaloja në një krizë nervore apo gjëra të tilla. Por duke mbajtur një ritëm të më të ngadalt jete, më ka mundësuar të bëj shumë më tepër nga ç'mendoja. Një pyetje e fundit, a ka një përpjekje për ta mësuar gjuhën shqipe, qoftë edhe duke shkuar në një kurs? Duke qenë se nuk është as pak e lehtë? I've been studying the language a bit. E kam studiuar pak gjuhën. I don't like how courses are set up usually. I think that after I learned more conversational kurset, pasi më pëlqen më shumë mënyra bisedore e shqipës, por problemi i kurseve është që fillojnë një herë me gramatikën e cila është një çik më ndërlikuar se gramatika angleze. Unë nuk dua të mësoj gramatikën, unë dua të mësoj mënyrën se si flitet. Dua të mësoj ta flas shqipen dhe më pas të bëj një kurs gramatikor. I'm just focusing on trying to communicate. Për momentin jam i përqendruar vetëm që të mund të komunikoj me njerëzit. E megjithatë plani është që të qëndrosh gjatë në Shqipëri apo jo? For now, I never know what the future's going to hold, but I have no plans to go anywhere else. Se ç'më rezervon e ardhmja, mund të jem kudo. Falenderoj shumë James që ishe me ne në vizionin e Pasdites. Ishte kënaqësi. Mirë, ne do të shkojmë në këtë moment në publicitet, rikthehemi pas pak.